Fual. Të zëmë në ju mu Fual. Me sa viklera në kry e bën flokën natural. Me çka, me sa çka? Viklera në kry. Hitlera? Hitlera? Shkon në Gold Studio viklera. Për me regullu flokët, i nxet viklerat. Me sa copat i bën flokë kacurila? Të tani ta, eklere... Në cërë pyke provokusës. Eklere shkon mas jo, se eklere. Viklere. V. Jo, jo ekler. Ekleri është ajo ëmbëlsina kur kena qenë ti të vogël Rida e Drini as e njohin atë ëmbëlsinë. Po atë të vaj tash për rrugë ekler apo ja, ka nisur në supo edhe këta pëlqen.